Gjeni ju një arsye, ose keni në mendje një arsye pse mund të jetë artikuluar të paktën një nismë e tillë, se ndoshta ndërmarrë është ende fjalë e madhe. Jo, unë duhet të them që mi qëndroj tezës time edhe në bazë të njohurive që kam që Rama është një politikan i paparashikueshëm. Para shumë kohësh ai tha që do dërgoj raketa shqiptare në hapësirë, të gjithë qeshen me të dhe ju e dini që në mars u nisën dy raketa Albania 1 dhe Albania 2. Domethënë Rama nuk ekzistoi që nuk mendoj që ka dikush që mund ta përcaktojë si politikan. Është krejtësisht jashtë çdo lloj sistemi dhe nuk mund të bëhen parashikime. Kështu që unë nuk mund ta paragjykoj Ramën për atë që ka thënë. Thjesht unë fola mbi rreziqet që paraqet kjo ide, për mua nuk e keni domethënë një analizë për arsyet. Arsyet mund të jenë hipotetike, për shembull para kësaj deklarate pati një vizitë presidentit të Izraelit në Shqipëri, me sa di unë, në Moskovën, dhe nuk e di domethënë nëse kjo çështje është diskutuar mes dy palëve. Sepse Izraeli është shumë i interesuar aktualisht të përmirësojë në mënyrë të ndjeshme marrëdhëniet me shtetet arabe pas asaj që ka ndodhur, sepse edhe KGB-ja sovjetike në sulmin që është ndërmarrë ndaj Izraelit, futjes në territor që në fakt i konvenon Izraelit, sovjetikët kanë furnizuar armë dhe dihet lidhjet e Moskës me pjesën e agresive të shtetit palestinez, dhe Izraeli është interesuar të përmirësojë marrëdhëniet me Arabinë, me Emiratet e Bashkuara, me Arabinë Saudite, me gjitha, edhe t'i shpallë një luftë totale deri në eliminim i Iranit, në mënyrë që edhe Irani të jetë në pjesën e zonave demokratike, siç janë vendet perëndimore dhe Shqipëria dhe shumë vende të tjera, sepse përbën vërtet një rrezik shumë të madh. Por duhet parë në aspektin gjeopolitik, do me thënë cilat janë arsyet. E dyta punës, unë mendoj që ne nuk na intereson shumë, edhe vetë baba mundit nuk i intereson shumë një shtet i Vatikanit, a i është u thejtë shpirtëror pa pasur shtet gjithë bektashive në botë, është një personalitet që une e vlerësoj jashtë zakonisht për mënyrën paqësore se si është sjell, si ndaj komuniteteve tjera që i ka konsideruar si komunitete vëllazërore dhe jo si komunitete kundërshtare, edhe vlerësoj jashtëzakonisht, vlerësoj edhe kontributin e jashtëzakonshëm që ka dhënë komuniteti Bektashin në krimin e shtetit shqiptar. Këtu kemi parasysh edhe rilindjen kombëtare vëllezërit Frashëri që janë një ndime jashtëzakonshme. Dhe në këtë aspekt mendoj se krijimi një fondacioni për paqen mes 2 komuniteteve të mëdha, krishtera dhe myslimane, pastaj ose 4 komuniteteve bektashie, muhamedane, të krishtera, katolike, të krishtera ortodokse, një fondacionit madhe dhe një universitetit për bashkët, do të ishte një nga kontributet më të mëdha që mund të japim për paqen në botë. Për më tepër që Shqipëria e ka shumë të nevojshme ta krijojë këtë universitet, për arsye sepse do të përmisonte ndjeshëm mësim dhënien në thojza në për institucionet fetare dhe do të angrinde atë mbi baza të vërteta teologjike dhe do shmangte të gjithë këto që personat Hoxhallar, Prishtrinë, Ortodoks, të cilët nuk dihet se nga cilat agjentura vinë. Pra është edhe një kontroll mbi cilësin e komunikimit fetar në Shqipëri. Dhe kjo duhet bërë logikisht, kurse një shtet brenda shtetit, Vatikani nuk është shtet brenda shtetit. Vatikani është një sistem shpirtëror për gjithë katolikët në botë. Dikush e beson, dikush nuk e beson. Unë për shembull rrjedh nga një familje katolike, por për mua gjëja ai që është më afër Zotit është ai që ka marrë universitetet, që është inteligjent sepse Zoti është inteligjencë. Pra varet se si e kupton marrëdhënien me Zotin. Secili e ka personale. Po, edhe secili e ka personale.
Gjithsesi duhet të respektuar edhe të tjerët në mënyrën se si e respektojnë fen, sepse është çështje që njeriu duhet të ndihet mirë me shpirtin e vet dhe me vetveten kaq i Zotit. Kjo është e gjitha.